Mirë më shiku sta emisionin Këshia Show, mi sa edhe në emisionin tuaj dhe tonin Këshia Show. Faleminderit publikut që gjithmonë na ndjekin. Një mesazh për gjitha televizionet edhe mediat shqiptare, veçanërisht për emisionet që e kritikojnë emisionet tjera për antivlerë. Ju bëjmë dije që s'bën me kritiku sepse edhe juve ju vjen herë antivlera, siç ndodhi edhe prom. Dorëgëtitje për emisionet tjera. Faleminderit edhe kompanive tona vendore, është kompania AM që bën prodhimin e këtyre ëmbëlsirave të mrekullueshme AM, që në kodër të saj është edhe biberi Koçi Dugaxhinit. Faleminderit shumë. Është KSA Grupi ai që ka rregulluar skenografin tonë të mrekullueshme dhe që gjendet në Prizren me lokale fizikisht. Faleminderit shumë pronarit të saj Gjevdet Kaboshit. Është Dekor Tropical që gjithmonë për kujdeset për lulat dhe për ambientin tonë të mrekullueshëm këtu në Këshia Show. Është Qiko Kosova me klimat e soj, kush dëni me pas një klim të mirë, tash sezona dimrit, shkani te Qiko Kosova. Faleminderit, do të kitje pak nëse dëni për sponsorët tonë. Kemi pas gjithmonë mësafer interesant, për sonte e kemi vërtet një mësafer shumë special dhe interesant, një figur karizmatike. Aja është Hoxh, ka studuar për teologji, më konkretisht ka studuar për filozofia kaide, për të vazhduar më pas studimet për diplomaci, masterin dhe për të doktoruar në shkencat politike. Ka qenë edhe ndihmës mbrojtës i Ministrit të Mbrojtjes, zotrit Ahmet Krasniqi në kohën e tij. Me neve sonte është Hoxh, ajo në nderuam, është Hoxh Muhammed Jusufi, Muhammed Kajulli, jemi prismi me dorë të rgjitit. Faleminderit shumë që jelë. Mu më këndëru shumë që ke orë, se kam fëtu shumë media, po ti realisht nuk është që dërë shumë. Dorë të rgjitit edhe një herë ta dhe lasë e vëzë. Faleminderit shumë. Pa, nuk e shofet, nuk është e mirë me dalë shpesh në media. E di. Më kujtohet një shprehje e një gazetarit, edhe është shumë e dhimshme, shumë e dhimshme, po që i shërben çështjes kombëtare, edhe më kishte pasur që ne cilin politikan duam ta nxjerrim nga skena politike, na mjafton vetëm 2 muaj. Në çfarë mënyre, po tha, e thrasim në media çdo ditë, edhe ai mendon që po bën punë të madhe shumë, pas 2 muaj kthehemi. Të zhvishmi nga karakteri. Edhe i themi, këtu ke thonë kështu, këtu ke thonë kështu, si çdo ditë, ai pas tjetër ka me gabu diku në rasit dhe në media. Veçanërisht politikanë që jopim të tjotë mojë. Dhe tekstualisht më ka pas thonë se është Bopër Rahmet edhe i gazetari, dytë janë Bopër Rahmet, ta kështu ja banë në bacës Adem. Adem Demoqit. Adem Demoqit. Kjo është letë jetë në mes, po letë ta kuptoj krejtë. Po është bacë e vërtet, kjo që ka thonë? Është tepër e vërtet. Kur duan gazetarë më të bëhur, të bojnë? Të bojnë horë. Edhe pasaj e nëzorën atë fjallë, atëherë Adem Demoqi ma shumë i ndërën fjallë se sa këmishët. A ju kujtohet kjo? E vërdej, po. Kjo është prej gazetarë. Kështu që unë rezervohem. Nuk dalë shpesh. Po nuk kam fajë edhe rapsatë tonë që sonë të kena me posë dhe musafir edhe dhe rapsatë, disa rapsatë shumë dihur nga Shqipëria që e thojnë për shambull pëse s'po makë në kongën, thëtë ti bëne punën, po të shme vdekë, për më takë në kongën, se gjithmonë eksistë të mësia me prish. Normalisht. Ato që i ke po, a? Normalisht, po. Ashtu është. E pëse në zhjede në jemi, o? Po, kove të fundit, kjo emision në është bo shumë interesant. Prandaj, edhe pëse, ndoshta në mendjen time, kam thonë që nuk shkojtë e Këshia Show, edhe, ndoshta edhe, kur më ftove, e pese, hezitova shumë. Po, shumë. Bilëm refuzove. Po, normalisht që refuzove, por, pastaj, gjatë bisedës... Jam një farë sëri bozë. Gjatë bisedës, vërtet e pashë që duhet e jam. Faleminderit. Do të kitë edhe nërë për Hoxhën, para se me inë temat mira. Hoxh, për dolmi në temat direkte, për shumët për... Sonë të kena përzit me fullë ma shumë për temat teologjike, të natyres teologjike, pse ju edhe nëjësem për politikë, po shkurtimisht. Dhe më thonë për... Po fëndoj me teologji, thonë që Zotë e kryoj njerëzit për me usprovu. Realisht, pse na u ka dosh njëve Zotë për me na sprovu, për me na kryu, veç për me usprovu, kur Zotë e dizamrën tunë edhe mendjen tunë se qka kemë, pse i do të ati me na sprovu njëve? Në fakt, qëllimi i kryimi të njerëjut nuk është sprova e njerëjut. Kryimi i njerëjut është i gjitha kryesa tjera që janë kryua, Zotë e kryoj. Vullneti ti ishte që ajtë të kryonte kryesat të ndryshme, gjithë universin të cilin e kemi,
në mesin e tyre von e krijoi edhe njeriu. Po sa von që njeriu ka ardhur si zëvendës në tokë, si zëvendës i një krijese para njerëzve që kanë qenë. Kush ka qenë para njerëzve? Gjinët. Gjinët. Gjinët e kanë pasur ndu tokën. Po, po, mas gjinëve fjala halife në gjuhën arabe do të thonë zëvendës. Zëvendës. Dhe shumë hoxhallar. A ekzistojnë gjinët në tokë? Shumë hoxhallar, më fal, shumë hoxhallar kanë shpjeguar duke thënë se fjala halife do të thotë halifja ose më këmb si Zotit në tokë. Hmm. Po kjo nuk qëndron. Por është zëvendësi i gjinëve që kanë ardhur njerëzit në tokë. A ekzistojnë gjinët në tokë? Po. Ekzistojnë, por a janë padukshëm për syrin ton apo ato janë të padukshëm, normalisht. A janë dimension tjetër paralel? Jo, vepra të tyre ose rëndësia, qëllimi i krijimit të tyre është i njëjtë sikurse i njerëzve, se ja kanë qenë të lirë. Ata në veprime, në përzgjedhje, kanë edhe njeriu e ka të njëjtën. Hmm. Ja, edhe njeriu është i lirë në përzgjedhje përkundër krijesave të tjera, krijesat të cilat janë veprojnë vetëm sipas urdhit të Zotit, si robot. Dhe çfarë funksioni kanë gjenet tash? Po, gjinët e kanë jetën e tyre, sikur edhe njerëzit që e kanë, por nuk kanë përzierje me njerëzit, me përjashtim në rast se ndodhë për shembull që dikush të bashkëpunon me të. Po, mundet me ndodhë. Mundet me ndodhë me bashkëpunuar. E cili është misioni gjemë? Sikur na, sikur njerëz. I sigurin i njëjtë. Hmm. Por ata janë qenje që nuk janë... A mund t'i shohim na, mund t'i shohim ata? Ata, ne mund t'i shohim vetëm në rrasë ata shëndrohen në njerës, ose në kafsh tjera. Mund t'jetë gjinë, por nuk është, për shembul, ndonjë qenë, apo nuk është... Qka të thëtë fjolla gjinë huqë, se jenëm këtë rrasët këtë tim, po... Po, është... Dishka e pa një ura? E, është një emën të cilën Zoti i ka emnuar të tilë, edhe njerëzit, edhe njerëzit, pos, ta shtë të shife, ne shpesherën linguistët e përdorin fjallën gjinë nga se janë të fshehta, gjë e fshehtë. Gjanë në gjuhën arabe i vjenë si kurse një diçka e përhirt që nuk duket. Por sa që ndronë kështu në, nuk e di se ka shumë emna për shembul me lekët, ne i quim engjuj, apo i shpupujt jenë ndryshe, Zoti kur i ka kriju me laiket, emnin ja fkallon me laiket. Hmm. Edhe është emni Zotit që i ka emnu ata. Hmm. Dhe ne nuk mund të ndryshoj. Vetë ndryshimi e ty në. Atëhere do në thotë edhin që po devijojnë për rrugës të pastër të Zotit. Pa, adi pse me nduvo nëse shpesher dhe me thonë kam bitë ashtë edhe në pupull të na për shambull për pora kur thëshin erë dikush thëshin erë në do gjenë. Po vinë do gjenë me nejtë. Halo, e kemë si shpreje, dhe ma unë ajo. Terminologia jo në shqiptare është interesante. Gjinë ju kanë thonën, njerëzve. Mm. Por, ndoshtë e din, ka njerëz që vinë din të paftum, edhe pja ty në ka me të emre gjinë, erdi paftum, erdi tinzisht, erdi më njërë të fshetë. Apo të shatë së natyre. Por, që dhe kena posa dhe një shpreje tjetër që në shbeshar kishë, i thamë, shalë, erdi njeri me një grua. Do më thonë grusë si ka thonë njeri. Qështë të dojnë, qështu ka me të alo. Dilë kjure kushoj është da arë njeri me një gruë. Pa, normalisht, normalisht. Janë terme që fatkesisht në shqiptarët, kur kemi fillu me e shkrujt gjuhon tonë, normalisht shumica e tyne kanë qenë në të parë si mund, dhe kanë gjelë shprejet nga të huajt, edhe kemi pasën shumë shprejhet të huaje, sidomos në kohën e shtetit Osman, kur ka qenë... Përëndëri Osmanë. Po, shteti Osmanë, se unë nuk e quj përëndëri Osmanë, nuk mund t'i quj unë shtetit e bashkuarat Amerikës përëndëri Amerikanë, se nuk, zyrtarisht, nuk quen përëndëri... Një më gërëjmë shtu se pëtë në pitim e stima, ka qenë pushtu se a ju përëndëri Osmanë? Se shpesher kemi posë debatën kësë studio me historian unë, ndryshëm. Unë po thamë që jo perandori Osmane, shtete Osmane, zyrtarisht kur nuk ka qenë perandori Osmane. Që të thotë nuk ka qenë pushtusa? Për mua, personalisht, është ekuivalente me Amerikanët sëtë, shtetet e bashkumet të Amerikës. Pua? Ekuivalente, për mua është e njëjtë. Shife. E Skënderbeu në me? Se për shumë i kime edhe këto përkrenohën e Skënderbeut, po, Shqipunë gjithandej për ty, është herua ju, se për shumë që një hoqë me orë me kapuç borë në emision, kjo meritan duartë të kritje. Se nuk është, se s'ta faqë ma erët, po
Për Skënderbeu për ty, domethënë ka qenë heroja ju, heroi yt. Për mua po për shkak. Një prej herojve ton kombëtar ka qenë një prej. Një prej. Po. Po ju i vetmi. Në krahasim me çfarë ka pasur Shqiptaria dhe Ilirët, Skënderbeu është një i vetëm. Dhe në mitizimi i Skënderbeut ose stërzmadhimi i veprës së tij është më shumë vije nga jashtë, nga mentaliteti jo shqiptar se sa shqiptar. Pse? Sidomos sërbët e ke pa për shembull që shqiptarët thonë rrojnë tona janë të Skënderbeu. Heroi kombëtar është Skënderbeu. Çdo gjë lidhet me Skënderbeun. Po sa ishte Skënderbeu, kur ishte Skënderbeu? Skënderbeu ishte në shekullin 15. E ku mbetën fiset ilire? Ku mbeti Aleksandri i Madh që ne ja kemi dhënë dhurat Macedonëve të sotit që quhen Macedon? Ata janë slavo Macedon. Nuk janë Macedon. Macedonët e vërtet janë një prej fiseve ilire të Pelagonis, edhe reka e keqe ku janë. Akili për te lekës e madhë edhe 1200 vjetë ose 1000 vjet pas lekës, fiks 1000 vjet pas lekës, para lekës, ka qenë Troja, lufta Troja në greke, që jo greke, nuk kanë qenë greke, se grek në kohën e Trojës nuk kanë ekzistuar. Grekët nuk kanë ekzistuar. Është një mendimtar, i cili është marrë edhe historian me antikitetin, Mateo Arif. Arif Mateo. Me Tjuarif, aja është shqiptar. Po. Aja është shqiptar. Në prava shqiptare, po. Nga Librazhdi, i rritun në Egjipt, i ka dy libra fenomenale për antikitetin, edhe kush nuk i ka lexu, ato libra nuk e njef historinë shqiptare. Pajtu në plësështë. Kështu që, për mua, heroi numër një i shqiptarve, është Leka i Madh. Bravo, dhe gjithë. Pasta i vije... Leka i Madh, Aleksandri i Madh. Po mirë thuj, është Aleksandri i Madh. Po qështu njëtë ma shumë, përdi se Leka është Shqip. Po, Leka ne i themi Shqip, por Aleksandri i Madh. Pastaj e kemi Konstantinin e Madh, i cili ishte perandor në shtetin e Stërmadh, Romak. E pastaj mujnë me artë të tjerët, e dikur vjen edhe Skënderbeu. I kemi Antimia Sharen, po. Pastaj i kemi edhe Çupërlit, që kanë bërë punë të madhe shumë. Pastaj i kemi para Ademja Sharit, i kemi edhe figurat të mdhaja, Hoxhën Tasin i kemi, Hafez Ali Korçën i kemi, Hafez Ibrahim Dallihun, e të është e njërë në pushkës të kohës moderne, të është i kemi Ademja Sharit. Që kupole e këtime? Fundi? Fundi, pa dhe? Mund themi fundi, se të është ne nuk e dim qka mundët me ardhë. Po, deri tash e kemi fjallën. Po, deri tash e për ne... Shqiptarët e Kosovës, Ademi Ashari është një Angri Kapuç. Bravo, da të gjithje për e profë, për të vërtit. Huq, me që kur jemi tek teologjia, shpesher na nështë ta mund të angatrojmë të apërzim, dhe me thonë fjallin El Mumin edhe El Muslim, dhe me thonë besimtarë edhe muslimoni. Ne, me bo dalimin sa unë të? Shqipe, ne si kemi fillu kështu, ne nuk spjegum kur gjon nga teologjia, asë nuk e për sprovën nuk tham asë gjë. Po, hajë këthemi të sprovë, ok. Asë për... Kështë që nga një temë më zdalim në një temë. Po, ok, hajë të sprovë, këthemi. Une për sprovën, se të ashtë janë tema vërtet të ndjeshme, dhe se cili është besimtar, duhet të dije pse ka ardhë në këtë botë, qëllimi i ardhjes së ti në këtë botë. Nuk është vetë qëllimi i sprovës, e thavë ati. Por nuk është vetëm, është adhurimi. Ne, Zotë i thotë në Kuran, thotë, njerëzit i kam sjellë në tokë, vetëm që të ma adhurojnë mua. Qëllimi kryesor është adhurimi. Dhe aji cili është më i devotshëm, normalisht, Zotë i ka kryua edhe dy, si me thonën, dy pjesë në cilën do të jetoj njerëzit në të ardhmen. Qëfar vende janë ato, ne nuk e dim, mund të paramendojmë, dhe ati qëfar në ka thonë Zotit, është parajsa dhe feri, ose gjenetit dhe gjenemi. Për këndë është para pa kjo, është para pa për kërjesat si njerëzit dhe gjinët.
krijesat të cilat kanë qenë të lira në përzgjedhje. Kur një njerët i jepen disa alternativa për para, ai mund të përzgjedhë. Ndërsa krijesat tjera, për shembull me laiket, nuk kanë drejt të përzgjedhjes. Ata veprojnë vetëm sipas urdhit që i ka urdhëruar Zoti. Edhe numri i me laikeve të krijuara në raport me njerëzit dhe gjinët është shumë fishin më i madh se sa i njerëzve. Ato janë që bojnë adhurime edhe veprime të cilët Zoti i ka ngarku ata për detyrat e tyne dhe lidhja e tyne me njerëzit ose me gjinët. Tash, për deri sa njeriu do të përcaktohet, vetë vetën e përcakton të shkon për në gjennet apo për në gjennem, normalisht që njeriu duhet të sprovohet. Dhe sprovat janë të ndryshme. Nuk është vetëm sprova e thjesht, Zoti po e sprovo, jo është fati i tina. Mund të jetë për shembull një sprovë ndonjë test për të shpërblyer më shumë nga ana e Zotit. Ka teste të ndryshme që me shpëtu njeriu nga zjarri i xhenemit për me kaluar në xhenet sprova, ndoshta shumë të lehta për të kaluar, se xheneti nuk është vetëm një xhenet, janë disa nivele të xhenetit. Tash disa hoxhallar kur e shpjegojnë xhenetin, thuja si është vetëm se një xhenet edhe nuk shohin bardhë dhe vetëm shohin bardhë dhe zi, halal dhe haram. Por ka kolorit. Ta kuzesh tani në pyetje më tavolta xheneti? Ka kolorit. Te xheneti, a është për shembull xheneti a është diçka materiale apo jo materiale? Apo është shpirtërore diçka? Jo, çdo gjë është material. Në kuptimin material e prekshme. Tash ne se çfarë forme është xheneti ne nuk e dim, por ne si njerëz kur të ringjallemi, ngjallemi si materie, si trup dhe shpirt. Për se shpesh herë i referohen xhenetit si që është diçka jo materiale. Ajo është teologjia krishtere. Teologjia krishtere beson që ringjallja do të jetë vetëm me shpirt, jo me trup. Kjo është teologjia krishtere. Po se kam dëgjuar shpesh herë ato filozofia e tyre, kam e pas mulla me hungër. A vetë tash ai për para plesht se e ke shohë, se nuk se po bëj pak shohë. Për para plesht thonin njëri e kështë nuk kokë kështë dorën kokë dhe po thot a thu qka hatita a i tjetër dhe po sheqera a i van sheqer se s'kishin pas sheqer shpe një kodë gjabë sheqera e njerë ju në gjennet qka ka ne as nuk mund të amare me mend është një prithanjeve të Muhammedit a.s. bukuria e gjennetit krasu me tokën to është vetëm 1% toka jonë vetëm se 1%, 99% është diçka të cilët njeriu nuk e ka pa, nuk ka dëgjuar, nuk a kalojmë tek kjo el mu'min edhe el muslim, dallimi i muslimanit edhe besimtarit. Shefe, tash unë e kam këtu në një ajet, e kam sjellën një ajet kuranor, se më ka marr mendja se disa pyetje që ja ke bërë disa të tjerëve, më marr mendja se do të më pyetësh gati të njëjtat pyetje se nuk i ke marr përgjigjet. dhe mendova që duhet të jam pak më i përgatitur, sidomos kur është në pyetje din leximi i ajeteve kuranore, se kemi të bëjmë me fjalën e Zotit, nuk është fjalë e njerëzit. Fjala e Zotit është një fjalë që vjen prej diturisë pa kufizuar, ne jemi të kufizueshëm. Dituria jonë është e kufizueshme dhe përkthimi dhe interpretimi i fjalës së Zotit është i pamundur të bëhet 100%. Prandaj edhe unë e lutem Zotin gjithmonë që gabimet eventuale që i bajnë në përkthim dhe interpretim të na fal, se detyria jonë është e kufizuar, edhe ndoshta nuk ja qelloj. Po. Kalojmë tim direkt, po. Dhe fjala mu'min dhe muslim janë tek besimtarët, njeriu që bëhet musliman, që i nënshtrohet Zotit, nuk i nënshtrohet njeriu. Se njeriu nuk ka alternativë tjetër. O ti nënshtrohet Allahut, krijuesit të tina, o t'i nënshtrohet për shembull ndonjë ligjit njerëzor. Edhe ai i cili ka vendosë që të udhëhiqet nga njerëzit, i ka për hajër. Jeta e tina, mënyra jetës tina, ai e zgjedh vet, ai e din vet, është i lirë për thonë nuk ka zot, e ka leju Zoti që ai të jetë. Po, fjala musliman do me thonë i nënshtruar, i është nënshtruar lirëshëm vullnetit të Zotit, ka besue në Zotit.
edhe ky musliman në shkallën e parë. Shkalla e dytë është pastaj besimtari. Shkalla e dytë, el mu'min. Shkalla e dytë. Pastaj janë 10 kategori, 10 nivele të një besimtarit i cili beson. Është musliman, pastaj është shkalla e dytë është mu'min, pastaj vjen i përkushtuar ndaj Allahut, pastaj vjen sinqeriteti, pastaj vjen duruesit, të përullurit, mirëbërësit, agjeruesit, të dlirët edhe për kujdesit e Allahut. Kjo është si për gjinin mashkullore dhe për gjinin femërore. Këtu Zoti i ka përmend innel muslimine wal muslimat, wal mu'minine wal mu'minat. Vërtet, muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët. Pastaj se dëgjova në një prej emisioneve tua, prandaj edhe e solla, se Zoti nuk i referohet femnave asnjëherë, nuk është e vërtet. Në Kur'an, ja, i referohet... Ja, në kena posë zakonisht, Kur'an dhe më thonë, i cilësojnë, dhe më thonë, krejt libra të qenjë, në një farëforme i cilësojnë si maskiliste, arsujo është gjithë më Zoti, kur përmendën në Kur'an i referohet me AI, dhe më thonë, në është dhe më thonë, gjinin e mashkullorë është AI, nuk është femrure. Ai e bërit to, ai këtu, ai këtu. Prandaj e kanë referuar si po tash si maskilist. Shife, ajo është një i vetëm. Ajo është një. Edhe në përgjithësi flitet në shumë gjuhë, për shembull turqit nuk kanë gjeni. Te turqit nuk kanë gjeni. Po. Edhe njerëzit kanë gjeni tjetër, po. Po, njerëzit kanë gjeni. Po. Edhe themi... përderisa kanë gjeni, atëherë normalisht ai do të quhet disi në gjuhën e njerëzve. Themi tek hoxhëllorët, këtu janë hoxhëllorët që të mes. A janë të el mumin, a të el muslim? A janë musliman, a janë besimtar? Shife, para se të flasë ndërsta për hoxhallarët, unë e kisha folën rreth Kur'anit, pak rreth Kur'anit, për ta kuptu ma mire dhe në përgjësie, dhe në tëmsin e teologjisë, ose të fesë, ma mire me thonën. Kur'ani, unë e kam në një rast, në një shkrim timin, e kam në mënyrë metaforike, e kam qujtë është një arkë. Është një arkë e qelqit, e mbyllën. Se Zoti në Kur'an thotë që unë e kam zbritën përkujtuesin Kur'anit dhe unë do ta mbroj nga ndonjë ndryshim eventual në të. Është thënie e Kur'anit në thënie e Zotit në Kur'an. Do të thonë që nuk mundet kërkush me ndërhy brenda në Kur'an. Prandaj e kam qyë si një ark e qelqit, ne e shofim, në të ka shenja, në të ka shkronja, në të ka fjalë, ka fjali, në të ka shkencë, në të ka astronomi, pa, e kështu me radhë, pa, mësim, gjithë shka gjindet, por ti nuk mundesh me e prek me bo ndryshimin e saj, se është garant është Zoti. Pa. Edhe me kalimin e kohës, që pas vdekjes e Muhammedit a.s. dhe 30 vitet të tjera, aji ishte si kristali, i rujton, aja ark ishte i rujton. Pa. Me kalimin e kohës filloi të zhytë deri në vitin 1923, sa që u zhytë dhe u bëhen një formë trisht. E përlyme shumë me ngjyrë në shumë. Edhe u hodh në për bodrumet e Stambollit. Ky Kur'an, domethënë, kjo ark u hodh aty. Po. Dhe tash ne gjenerata jo kemi trashëguar një fe me një Kur'an të zhytër shumë, të pluhrosur shumë, dhe kemi pas shumë probleme dhe kemi probleme të mëdha për me zbërthy në Kur'anin, se nuk kemi solucionin e duhur për të pastrua të, e si të mos në shqiptarët. Kalim të hoxhëllarët. Po, këtu e jam, si të e, këtu kur tham, të këne shqiptarët, këtu po hytë ashtë të hoxhëllarët. Po, kalim direkt të hoxhëllarët. Po, hoxhëllarët tonë kanë të rashigua e vërtet një islam me shumë izma, me shumë që do të thash, çka do të thotë me izma? Me izma shumë, me ideologji të ndryshme. Vahabizma, ekstremizma. Pa, me sekte të shumta. Edhe tash ti për ta nxjerr vërtet fjalën e Zotit të pastër, duhet kohë. Jo vetëm ne, as arabët, as turqit, as persët, as të tjerët nuk kanë arrit ende me nxjerr, me pastruat pluhurin e madh ato ngjyrat, ato zhytje që ja kanë bërë Kur'anit kësaj arke prej qelçit. E vërtetë ka, domethënë ka më pak sekte gjëra. Ne shqiptarët në vitin 1912
kaluam në një analfabetizëm 100%. Po ja, po kjo është ajo. Unë si hoç. Po. Edhe shumë hoxhallar të tjerë, baballarët e tyre nuk i kanë pas hoxhallar. Nuk kanë pas trashëgimi të madhe të hoxhallarëve. Prandaj dhe ne në përgjithësi kemi ra pre e pushtimit sër. Tani hoxhallarët vërtet kanë qenë një pre ose përderisa gjithë shqiptarët kanë qenë të pushtum, pse hoxhallarët nuk kanë qenë figura të ndikuara prej pushtetit. Dhe tash si cili në formën e vete ka spjegu islamin dhe kemi një leramani të hoxhallarëve. Hoxhallarët të cilët mundohen me pastru qatë pjesën arkën, arkën, janë ata që janë të devotshëm. Janë ndoshta pak, nuk janë shumë. Nga se shërbimi, edhe ose shërbimet që kanë vepru dhe veprojnë në Balkan, ata e kanë bot vetën që edhe hoxhallarët të punojnë për ta. Pra pse shpjegu muqë, për s'ka rëndësi. Pse nuk e shpjegu? Po nuk e shpjegu, se onë vetë dhe tujta hoxhallarë ku janë këtë mes. Po ja dhe... A janë besimtarë, a janë musliman, shkurt? Po shumit se aty në janë musliman. Dhe onë janë besimtarë? Nuk, ata kanë një pjesë të besimit, por nuk kanë arritën... Ja, që ti thoa marët, ja, janë el mumin, ja, el muslim. Po dhe muslim janë... Po gjithor, cilë janë? Shefe, du të me spiku pak ma gjanë fjallë. Po ja, spikuve. Jo, muslim do me thonën që ti je musliman, i nështrumi Zotët, po klejot me bo gabime. Apo këpëtë? Klejot me bo gabime. Ta shkurse besimtarit, besimtarit nuk i lejohet me bo gabime. Edhe hoxhallarët për mua, fatkesisht, 70-80% janë musliman, nuk janë mu'mina. Po, e kini thonë një tonën, shkurtimisht, kisha dasht me shpjegu, ke thonë në një nga televizionet të unë akomtore, ke thonë që nëse më prej këtë shqiptarizmi nga islami, nga feja islami, jam gjenje me lanë fejnë islami për shqiptarizm. A nuk është kje kufër? E kam thonë kje shprej, jo, nuk është kufër lartë qofrim, nuk është kufër se atë që e kam thonë... Me ikë për fjesë islama nuk këtë ndëkqut kufër? Po, është e pa mundër me ikë, nga se unë jam besimtar. Po, ti ke thonë nëse unë prej këtë shqiptarizmi, unë ikë nga fje. Unë jam besimtar dhe e njëf, fare mirë e njëf Kuranin, edhe Kurani është aji cilin në ka të regu e se Zoti ka kryu fiset dhe kombet. Edhe Zotim ka bo mu shqiptar. Aji ka dash që unë t'jam shqiptar. Edhe tesh, s'ka se pse në bjen disa gjëra ndesh me shqiptarizmën time. Përëndaj, islami muë nuk umë tjetërsën fare si shqiptar. Për çka nëse tjetërsën? Po nësë mundet me më tjetërsën. Po nëse? Po s'ka mundet vetëm me më tjetërsën. Atëm të shpa s'ke thonë për o gjështu? Ndë një musliman i cili nuk e njef mirë islamin. Ndë një hoqë i cili nuk e njef mirë islamin. E vërdej, të shpa, ke thonë gjështu a ju, të adim. Kam thonë, une, edhe tham, por muë nuk umë pengon. Edhe nësë një mënyrë... Po çka nëse të pengon, uqë? Po së mundet me më pengu nësë një mënyrë. Dhe vëllë, se pas ke thonë, uqë? Qysh? Se pas ke thonë gjatë vjali, se për shumë, ti pëthu, unë nëse... Ti pëthu, dhe më thonë, unë e kom thonë, po mundë së më pengon islami, tash, atë pengon, asë pengon? O burë. Ne. Anë jam shumë... Asë një element i besimit, nuk umë thot që ti mësë bënë shqiptar, mësë jesë shqiptar. Po çka nëse të thot, uqë, hipotetikisht? Po s'ka hipotetikisht se nuk ka. Kurani është një, dhe është i përmbyllën. Dhe që këj Kurani që është... Po çka nëse, që nëse bëhë, ndodhë? A, mërë, zotë, si kuraj Mustafa, Hoxhë Mustafa që tha, si kur me ra Bajrami mes Ramazonit, nuk bjenë. Po nuk ndodhë. Si Kurani është i përkry, është i përmbyllën. Atë e ti paske thonë vishkatë, se s'pëndodhë ka? Po jo, une në mënyrë metaforike kam thënë. A, metaforike. Për ta kuptu njërë... Ose këtë ose metaforike? Jo, këtë jo, metaforike, se shpesh herë po thojnë që feja është pengus për zhvillimin e kombit. Nësë një mënyrë feja islame nuk është. Se shpesh herë njërëzit logikojnë me fena tjera të devijuara dhe mendojnë që po kështu është i njëti edhe islami. Ky është gabimi më i madh që bëhet. Duhet me bëhet dallimin mes fesë islame dhe religionet. Në rrasë nuk bëhet këtë dallim, atëherë njeri unë nuk e kupton islamin mirë. Në rrasë i shtin me një kallë religionet dhe islamin, atëherë nuk është... Po, e me një pyti direktim të apo, që ka me ndërën për që televizin e rejtë që ka dojtë, se e këmë posë shpesharon në për studi televizive, dhe më dhëmë të onë kanë qenë shumë herë, po në për studi tjera televizive për levizin e Deçonit. Levizin e Deçonit... A është levizin komptare? Nuk mund të them edhe në që është një levizin komptare. Pse? Kur në sfond e kanë fejnë krishtere.
e kanë katolicizmin, po deklaron si katolik. Po, diçka që është po, që thrat në fej, nuk është kombëtare. Absolutisht, çështja kombëtare mbetet kombëtare, e pastër. Çështja fetare është diçka tjetër. Edhe tashti unë smundem të tham që jam shqiptar, edhe unë thras në katolicizëm. Iki prej një fejës, shkojnë një fejë tjetër. Ajo nuk është nonsens, nuk ka kuptim. Është nonsens, po. Është, por thirrja e tyre, ju e dini që u zbulu një mediat e nxorën një makinë të Beogradit që kishte ardhur të ambasadës kineze në kishën e Llapushnikut. Pastaj disa dokumente dulën që janë të përzim me sërb aty. Këta, pastaj, ndoshta këta fshihen duke i goditën disa hoxhallar, se hoxhallar po na bojnë kështu, se feja islame për spjegon ndryshe. Kemi ne probleme, thash, në rrëth spjegimit të islamit, prandaj deshta me spjegu qartë që është në midis muminit edhe muslimit. Për beseje spjegu. Po dhe, prandaj, kjo është problemi, se ata i marrin mendimit e disa hoxhallarve, të cilët ndoshta nuk e njohin interesin e islamit, edhe kanë goditën disa edhe kanë bën lapsuze për hoxhallarë. Po çka mendoni për shembull për disa hoxhallarë, për shembull konkretisht? Po çka mendoni për shembull për disa deklarata, për shembull për deklaratat e Hoxh Dr. Shefqet Krasniqit, për deklaratat e Sadullah Bajramit, për shembull. Cila konkretisht? Më të lëshu për shembull Shefqet Krasniqi e ka një deklaratë për shembull ku thot për detin, domethënë bazat me shku në deti për shembull është haram ose kështu. Femra nuk e ka vënën, domethënë femra e ka vënën kuzhinë. Nëna Teres ka me shku në gjenem, që ka me ndërni për këto deklarata? Shkumja në deti dhe zhveshja e femnës, normalisht që nuk mund të mendo. Po detin zotë i ka bo, Behoq? Po be zotë i ka bo detin, por jo në këtë formë. Jo në këtë formë që... Shemë u konë me thonë gutë, ta gutë e ka bo njëri, amo jo, detin... Jo, nuk është qëllimi në deti është haram me shku. Njëri u shkon në deti pa problem. Po e ru një farë lojë. Po vetëm me unë autonomi dhe pasvetë. Ti je diçka që është më ndërprer. Ina paskon në ndeti me gruana. Në përplasje. Ina kanë në ndeti me grua. Frek. Çi dash? Po. Dhe ka një unë ola me tesha, makese, po, makese me, makese me kështu sigurisht që dol mish. Absolutisht është e vërtetë. Çka s'bojmë ne? A jemi musliman? Po. Bojmë edhe gabime shumë. Po besimtarit nuk e lejohet. Na besimtar. Mu'minit nuk e lejohet. Ai nuk lejon, ai shkon ndeti. Edhe unë shkoj ndeti. Unë shkoj në deti me familjen time. Por shkoj aty ku e di që e kam një farë autonomie tje. Deti Shqipërisë është i gjanë shumë. E për shtë deklaratat, që ka me ndonit të hoxhëllorëve, dhe më në këtu veçanti për deklaratat e Dr. Shefqet Krasniqit? Po më varët se cila duhet veç e veç të studiohet. Po këtu përgjësi për personalitetet e hoxhëllorëve? Po tash unë me emën nuk mund të përcaktohem dhe tham edhe ky këtu se... Janë shumë deklaratat dhënë prej hoxhallarëve dhe se cili në mënyrën e vetë ose edhe shpeshherë ndodhë që mediat bojnë shkëputje edhe mbrenda kontestit i nxjerrin. A mendon që po gabojnë hoxhallarët, po nxituin nga njerë? Fatkesisht një numër i madh i hoxhallarëve nuk e kanë qartë qasjen e tyre me mediat. Duhet jenë pak më të vëmendshëm në media, se mediat... është çështje sekundi, dhe brenda një sekundi për shembull mund të bëhet një gabim shumë i madh, edhe llapsuzet janë pak a shumë pa përgatitur shumicë e tyre, edhe është një prej problemeve tona vërtet të mbaja, po. Një mungesë e madhe hoxhallarë. Dalë me të një tjem tjetër, shkurtimisht se zgjatëm po më duket pak, tek profeti shqiptarëve, se unë i kom bërë këtë pyetje edhe Hoxh Mustafës, po na ka mbetë pak si shkuat. A i tha kush ka thonë që s'ka pas profet shqiptar, dhe më thonë aludegje që ka profet shqiptar, për ju, qëfar me ndonja, ka profet shqiptar me prejore dhe shqiptare që përmendën Kur'an? Unë e mas pari profetin fjalë nuk e pranoj. Pse? Nuk e pranoj. Nëse dojnë me spjegu, e spjegojnë, për unë nuk e pranoj, unë ju thamë lejmëtar të Zotit. Lejmëtar? Po, se profet është fjalë greke, nuk është fjalë shqipe dhe nuk është ekualiente. Okay. Nuk a ka lejmëtar të Zotit në Kur'an? Shqiptar. Shqipe nga 2000 gjumë që janë botë ose ma tepër, në Kur'an janë të përmendur vetëm 25 të dërgumë të Zotit dhe lejmëtar të Zotit. Edhe plus 3. Për tre prej tyne, thonë që është janë pejgamberë ose janë pejgamberë, lejmëtar të Zotit janë ose nuk janë. Po. Edhe një prej atyne treve është Dhulkarneni.
dhe sipas hulumtimeve të mia që kam bërë, dhe kam një libër të pabotu rreth Dhulkarnejnit, për mua është deri tani është 99% është leka i madh. Që do të thotë kobrave shqiptar. Që është i dërguar me Zotin, domethënë është mirë kjo. Kjo është një. Por mendimta ose disa shkrimtar dhe mendimtar dhe hoxhallar në Egjipt thonë që edhe Aristoteli ka qenë i dërguar me Zotin. Edhe për Aristotelin. Aristoteli ka qenë në Greka, që ka qenë në pifisëve lirë, mos hyj andej. Por shqiptar ai, po. Por është një thënie e Muhamedit alayhis salam që njerëzimi ka pasë 124.000 të dërgumë të Zotit. 124.000. Nuk ka popull që nuk ka pasën të dërgumë të Zotit. Po. Zotit nuk e dënon asë një popull në rase nuk ja ka dërgu të dërgumë në tina. Kështu që është e pa mundër pa pasën shqiptar. Dhe ka një që ka të me thonë për gjitha ta dy brishë, ja? Dy brishë. Ashtu është quajtën dy brinjë. Që nëse s'ka pa Aleksandri i Madh dhe ka pozë. Ka pasën për krenare me dy brinjë. Me dy brinjë, po domethënë çale dën ta. Por jo të dhijës, sikur Skënderbeu. Jo të dhijës, sikur Skënderbeu. Jo, mbas një monedhës që është Aleksandri i Madh në të, si dukut është dy brinjë i kaut. Hush, a dolmi pak tek familja? Familje. Po, në familje teme. Po, dhe, të familje tonë. Ska problem. Ha? Ska problem. Në rrasë e ke para, po, dhe dhe kvitje të qëtë. Ishe interesant, burë vishë me futbol, po, mirë shio. Unë e jo. Jo. Unë e jo. Ti jo. A është haram, isho dhe so haram me lutë futbol? Jo, më që atë. Jo, nuk është haram. Zë më ngonë të qysh, më ngonë sa bëbje një mëjtë, 22 vetë, më ngonë mastupit. Unë ka pasë re, baba, vitin e parë në medrese, kërë kam qenën, u ktheva nga medresja, edhe në lagjën tonë aty në luita futbol, kur unë pa baba, unë më rafi, kështu, më rafi, jo, po një shuplak. Po një shuplak pa iri. Tha, që është ati hoqë edhe me lujtë futbol? Tha, të shku, pse qa ka? Tha, po haram është me lujtë futbol? Tha, shku, unë në Prishtinë, se ku mësu që është haram? E aty filloj një debat pëse, edhe, kështu, mentalitet ka qenën që edhe futbolit, pse ka lujtën, është thonë se kanë lujtën me kryt e një lajmëtarit të Zotit, për Zekerian, të vëtë, që kanë lujtën edhe të ashtë haram. E mëndi për bo haram, po. Po, kanë bo. Ta ndikmi një video mesaje kemi interesant për ty. Në shtë regjia e Kogoti. Selam, babi. Uroj që shëndeti, paqja dhe mëshira Allahut të jenë gjithmonë me ty. Me mburje e them se jam e bekuar që Zoti bëri të rritem nga një baba si ty. Fati im është gjithashtu që mbaj mend të gjithë rrugtimin tënd drejt dijes, atëherë kur linda unë, ti ishe student në Kairo. Ndoshta se jeta që më ke dhënë ka qenë me ngjyra më bën të kujtoj që nga mosha 3 vjeçare mësimet e tua. Ke menduar detajisht në edukimin ton deri në atë pikë që historitë të dërguarve të Zotit na i ke thënë si për ralla kur binim në gjumë. Ti e di që historia e Jusufit alayhiselam më ka pëlqyer gjithmonë më së shumti, dhe aty kam kuptuar si dashuria e prindit për fëmijën të qënë deri në verbrim. Aty për mas kësaj historie kam kuptuar se sa me blerë është morali i pastër, sa do i bukur që t'jesh. Modestia është petku im më i madhë, falteje, babi. Unë urrita duke parë se si duhet të përgdhelet jetimi, si duhet ndihmuar një student i dalluar e me kushtet vështira, si duhet dashur nëna, Adheu. Kur jemi të Adheu, duat ndalem pak. Më kujtohet unë dhe ti përdore, Tiran, viti 98. Më thej se çka do që ndodh me ty, në kohë lufte, unë si fëmiu i madhë, duhet të isha vajza që me laps do të mbaja shtëpin. Si një 12 vjeqare normal u mërzita, por edhe fitova vetë besimin. Aty e kuptova që vajzat janë të forta, ama shumë të forta. Këto nuk i kam dëgjuar vetëm si fjalë, por i kam parë si vepra, prandaj thuhet që fëmiu emiton, dhe unë kam shembulin më të mirë për ta emituar. Sigurisht që kam shumë çka për të shkruar, sigurisht që më duhet një jetë e tërë për të treguar histori të përbashkëta,
por shpresoj t'i shpalos pak nga pak gjatë gjithë jetës, sepse kam shumë material. Falënderimet më të mëdha i kam për krijuesin e gjithësisë, për shëndetin tënd dhe të mamit, e cila ishte mbrojtja jonë më e madhe, sa herë që ti nuk ishe në shtëpi, bab. Ne jemi tre vajza dhe një djalë, dhe me shakat kemi pyetur nëse e don Ubejdin më së shumti, me qënëse është më i vogli dhe një djalë i vetëm. Ti the, asnjëherë, unë kam vetëm një vlerë, kam vetëm një sumej, kam vetëm një efnan, dhe kam vetëm një Ubejd. Uroj që këtë dashuri ta kemi edhe në botën tjetër bashkë, si një familje fort që më mëshirën e Allahut të jemi atje, gjithmonë tokë edhe bashkë. Kjo është lutja që e bëj sa herë që bie në sejdë. Uroj të jetosh gjatë, sepse nipat e mbesat e tu kanë nevojë për ty, për këshillat e dijen tënde. Sidomos në këtë kohë, babi, që është shumë e vështirë të edukohet fëmiu. Të duam shumë. Ah, edhe diçka për fund, se më mbetet peng. Më ke mësuar të eci për tokë, por këto momente janë të vetmet që unë fluturoj. Do të doja që çdo fëmijë të rritej në këtë lloj fryme e të kishin më të lehtë jetën. Jam e lumtur që të ndaj me shumë njerëz përreth, i duhesh kësaj shoqërie. Kjo letër nuk është vetëm e vlerës drejtuar babait të saj Muhamedit. Këtu besoj e gjen veten secila vajzë për babain e saj, sepse kjo ndjenjë është e njëjtë për të gjithë. Dhe selam të gjithëve. Bravo, faleminderit shumë. Kjo është prezantuesja e njohur e televizionit të ATV-s, Vlera Jusufi, kolegja ju në dashur, që nuk ka hezituar, nuk ka pritur, faleminderit shumë, dorë të vitje veçantë për Vlerën. Ne ka po gjenë me lëtë, po unë thasha më herë. Unë se prita. Unë e vetë këmë kojtë, ma ka që kërëm këmë kërë dhe këmë kojtë unë e vetë, para të jesë, po horit të na. E di që jemë që në shumë, po dështë diska më në thomë. Kjo është familja jonë. Familja jonë është si gjithë familje tjera shqiptarë. Sigurisht. Unë jam hoqë. Kam studiu dhe mundohem të jem një besimtar shumë i devotshëm. Po. Por nuk kam mund që ta tjetërsoj familjen tonë shqiptare. Nuk kam mund të bëj presion. Presioni është shkak i shturjes të një familjes. Presioni është i dëmshëm shumë. Si për vetë personin dhe për familjen, për fisën dhe për kombin. Ne duhet që t'ja mundësojmë si cilit njeri të jeton jetën e vetë ashtu që është Zoti e kalon të lirë. E vërtet. Të përzgjedh. E vërtet. Si cilit njeri do të zgjedh mënyrën se si do të jeton. Por të bëhen kontraste të mëdhaja është e natyrshme brenda një shoqërisë, brenda një popullit, brenda një kombit. Por ne, ku jemi sot si shoqëri shqiptare, në mes lindjes dhe perëndimit, ose mes tri civilizimeve të mëdha botnore, ne kemi shumë më vështirë se sa çdo popull tjetër. Për shembull, nëse i marrim bullgarët, nuk janë në tremegjen. Ne shqiptarët jemi në tremegjen midis civilizimit ortodoks katolik dhe musliman. Musliman, vërtet. Nuk janë bullgarët, nuk janë serbët, nuk janë të tjerë. Vetëm ne shqiptarët jemi në këtë tromegje. Edhe kjo është, ndoshta edhe bosnjakët janë po të njëjtin. Po, sikurse edhe ne që jemi. Dhe kjo na bën që ne të jemi të jetojmë jetën tonë në natyrën tonë ballkanike ku jemi, me traditat tona. Dhe ne ende s'kemi arritur për ta kuptuar Islamin e pastër. Ne jetojmë në Islamin kur Muhamedi, shoqëria arabe, ishte Muhamedi alayhis salam kishte dalën në vitet e para të Islamit. Dhe ne duhet ta konsiderojmë që Islami në Shqiptari është në vitet e para të kohës së Muhamedit alayhis salam. Nuk është në kohën e Medinës. Janë çdo dy etapa ose tri etapa të mëdha quhen të Islamit. Dy fjalë për vlerën, patjetër do. Skam.
S'mund të flas për vlerën, është aq e madhe sa që s'kam kohë të flas për të. Është e madhe shumë. Është e madhe vlera. Unë ndjej që çish më tek komforta, do të thon, jam fan si emisioni saj në më të përfotë ka pas në kohë vizion më të. Ajo është një femër shqyrë që e kemi ne shqiptarët. Amen. Është nuk mbije për me folën, vetëm sa ajo në studio kur është në zonën shumë me gjerime, e gjanë me në skajtë të vendit duke e falë namazë. Bravo. E tha dhe aty që mund përgjë shumë, tha falë, tha ti na kemë së mund falë, mund ka përqyje. Është esenciale, falje, janë 5 kushtet e islamit. Nëse një person nuk është musliman, e qënë vetën musliman dhe nuk i respekton këto 5 kushtet e islamit, është një prej muslimanve të dobët, konsiderat. Të dobët. Dhe këto 5 kushtet e fes islame, në familjen time janë të kultivuara 100%. 100%. Pa. Më staro me përshëndet edhe burin e vlerës, unë e kam shumë e keni sfetohon, e shfutbolet dhe një urë, do në gjitë dhe për e nisin. Sonë e kam shumë shok. A kalujem edhe, këthejmë i prak përseri të kurome. Pa. Më kam edhe një pytje pen, kër e po ta ateistin pa shtufi me Hoxhën Mustafë, thash, realisht ateistat pysin gjithmonë, thënë, Zotë e ka kriju butën nga zëja, kështu shkru në Kuran, atër pësë ju dash Zotit një nga briri ma shkullet ta kriju e femënën, kur butën e kriju e nga zëja. Po, shefe, ne tashte nuk mundemi t'i përzihemi vullnetit të Zotit. Pyti, kemë drejt me vo. Pa, kjo është, aj dëshira e ti në ka qenë, vullnetit ti ka qenë që neve t'na kriju në kështu. Një prej ajeteve kuranore dhe thotë Zotit që ka kriju njeri ju, ka kriju prej individin e ka kriju prej hiqit. Po e vërtit. Nuk ka qenë në hiq fare, shpirtnat kër janë kriju, nuk ka qenë në trupi njeri ju. Shpirti mas pari është kriju, prej hiqit. Është kriju shpirti. E pse femra nga briri i moshkullet? Dhe ma vonë është kriju e qenje e parë. Qenje e parë, emrin Adem. Të është një prej hoxhëllarëve modern, ka vdekën vitin 1998, që ka qenë një prej hoxhëllarëve që mas shumë të e kam dashtën. Unë a i sjellë 4 lojët e krijimit. Kush është taj? Shejh Sharawi. Shejh. Mutawalli Sharawi. A i sjellë 4 lojët e krijimit. Thëtë kryoj Zotin nga hiqi, njeri unë, do me thonën nga balta, balta dhe ju i përzi me uje, ku e disha se është në thonje Zotin në Kuran, ku thosë, gjithë dhe gjokë kemi kryu nga uje, gjithë dhe gjokë kemi kryu nga uje, edhe qka është elementi e ujet, shkenstarët mund të flasin, nuk mund të flasin, ku shështë uje, por dhe ju uje balta, do me thonën është kryu e... Po nga hiqi ka kryu njeri unë, shkërë. Po nga hiqi. Edhe prej ti, krijoj femrën, dhe prej ti krijoj femrën. Dhe me thonën, u krijua femrën nga mashkulli. Pastaj, nga femrën dhe mashkulli, nga qiftzimi i këtu në dy qenjeve, dollën të tjerët. Dhe me thonën, nga hiqi, një, nga mashkulli, dy, nga qiftzimi tre, dhe kryoj Isën a.s. nga femra pa moshko. Oshtë kryimi i katërt. U plotësun 4 lojët e kryimit që nuk ka të tjera që mund t'janë. Pra ndaj, nuk është shqetsu se të theme që pse nga moshkulli, pse dominon moshkulli. Sfilim fantastik. Oshtë një tem edhe e gjatë mund të... Po. Unë vërtet në këtë tem mund të zgjatë minimumit gjysore. Po. Po që një pyjtje tjetër? Unë e spjegoj pak edhe ma. Një pyjtje për të apo hipotetike, se i kam marak së të pyjtje të hipotetike. Për shamu, për e monë më shamu, kemi pas edhe rostë, për shamu, është një fmi 6 vjeqarë, dhe për i vdes nona nga kanceri. Për e monë më hipotetike është shamu, ndërkohë fëmija 6 vjeqarë për i lutët Zotit që nona ti më zdes nga kanceri. Pas dy soku e nona ti vdes nga kanceri, fëmija ti edhe pse ju ka lutë Zotit, dhe më thomë nuk ju ka plesu lutja. Ko është mshira e Zotit në këtë rast? Shkurt, që ti pojton shumë shkurt. Jënë s'ko problem, jënë s'ko problem. Dere sa ta zbuljua videa, nuk shlirum tash.
Do më thonë kemi ko? Po, po, kemi ko. Po, mirë, se impresionin e kohës. Ja, ja, kemi ko, po. Se këto dojnë elaborim, të janë pak më të filla. Shife, mëshira e Zotit është gjithmonë permanente në gjithdo kohë, në gjithdo vend. Zotit është me njeriun e shikon, e vëzhgon, e mbikëqyr. Lumë ai njeri i cili e meriton që tjetë në nënvëzhgimin e Allahut Gjeleshanuhu, i cili ka kriju e melek. Enkës për se cili njeri. Nuk ka njeri që nuk ka dy melacet të cilët nuk shkrujnë. Ato shkrujnë veprat e njeri të mira dhe të keqe. Po enkës është edhe një melacet tjetër e cila për kujdeset për njeri unë. Në rrasë se e meriton tjetë në nënbikqyrin e Zotit, ajo melacet e mbronë si kurse për shemull, i kemi pa pulja që shimë mbronë atë zështë e vete, se ashtu edhe me laqe e mbronë njerion prej të këshijave. Ai, se cili njeri? Nuk ka njeri 6 vjeqar, e 30 vjeqar, e 80 vjeqar. Oshë njeri, njeri është, vujtjet janë vujtje, problemet janë probleme, fatkesit janë fatkesit të se cilit njeri. Por të qenit jetim, si që pëthua për shemull në moshën 6 vjeqare, dhe ku është mshira e Zotit, më beso së drejt, se as unë e si babë, e as gruja ime si kur non nuk mund të donë fëmijën e vetë ma shumë se Zotit që i donë. Nuk mundet. Zotit i donë kryesat e vetë ma shumë se sa ne që kemi qenë në shkaktar për me i sirë. Unë i du fëmijët. Për fëmijët sakrifikoj shumë. Shumë, shumë. Edhe vetën e sakrifikoj kër është në pytje që duhet me mbrojt në derin. Sakrifikoj shumë për të. Gjdo të gjobaj. Por kur e di që është nën kujdesin e Zotit drejt për drejt, s'ka gjë. Por rregullat e Zotit nuk ndryshojnë. Nëse Zoti ka caktuar vdekjen e asaj nane me lënë fëmijën moshën 6 vjeçare, ajo do të vdes. Se është prej programit të Zotit, që e ka parapa makro programi për universin edhe për planetin tokë. Dhe është caktuar momenti i vdekjes të secilit njeri në barkun e nanës derisa është embrion. Kjo është mase vërtet. Kjo është absolutisht. Tashti mund të elaboroj edhe këtu më vynja gjysore minimumi. Që ta elaboroj shkencërisht edhe fetarisht mënyrën e caktimit të Zotit dhe një prej katër caktimeve është momenti i vdekjes e kur do të vdes njeriu. Varet për njeriu e zgjedh njeriu mënyrën e vdekjes. Por caktimin e Zotit se kur do të vdes, nuk është temë që mund të diskutohet. Kush do, që sfar do, lutë e vrasja, dhe gjithë. Absolut, i vrasja, jo. Vdekja. Njeriu nuk merë shpirt. Njeriu vetëm bëhet shkaktar për me e plagos një njeri, kurse shpirtin ja merë me lajkja. Po për shumë, qka nëse mbysh me një njeri, e ka po të shkru naj me vdekjë? Leu, sabë e rakatin lematë me këtullë. Si kur të duron të pak dërvrasës i kishtë me vdek i vdekore. I vramur i kishtë me vdek. Do me thonë, nëse e ka pas të caktume për me vdekën, gjujti, ose nuk gjujti dërvrasi, me shpat, me thik, me raket, me revolle, me qka do që tjetë, aj do të vdes. Po se ka për vdekën, nuk vdes. Nuk mundet me vdekën. Edhe ka shembuj nga natyra shumë, që në kalonën... Kemi shambull për gjatë lupës për shambull që janë kalu plumat dhe nuk kam vdekë. Mëre, ka njëri ka hangër bi 30 pluma dhe... Edhe është gjallë, po. 30 pluma. Unë e kam një shokun tim, Mensur Kasumin, generalin, e përshëndes. Po, do në tërkidi, se ku ka general? Është general. Është... Ka qenë një njëri dhe është vazhdo në karujt vetën. Është vërtet është ne e qunë gazi luftar. Ka lindë, thuja, se luftar, ka luftue në Bosnjë, në Kroaci, ka luftu në Kosovë, edhe mbetit general i gjallë e përshëndes, vërtet, Mensur Kasumi është një prej generalve që pak kushe njef, nga se është shumë modest. Edhe haj, 6 plume i kanë trup, mdukët vetëm njëja kanë njek, 5 i kanë trup, vazhdo të tiketë prej luftës Kosovës, edhe është gjallë. Kështu që Muhamedi a.s. kur lindi, i kështë vdek baba. Në moshën 6 vjeqare, a i me tjetim, i vdicë edhe nana.
Po kush ishte Muhammedi alayhis salam? E shive jetimin, është në kujdesin e dikujt tjetër. Nuk është vetëm në kujdesin e xhallarëve dhe dajallarëve. S'ka fjalë. Jetimi është diçka një veçantë. Edhe unë jam marrë me jetimet shumë, kam pasën program të veçantë jetimave. Edhe këtu prap kam pasën jetën time lloj-lloj rastesh. 1500 jetima i kam pasën në nënbikëqyrjet time i ngarku. Do me thonë, inshallah prej Allahu Gjellëshanu, për 1500 jetima në Shqipëri jam kujdesen për 4 vjetë me ratë. Kam bon një program të veçantë për ta. Se ke thonë në zërë, bravo qëftë. Po, edhe tash jetimat rritën më. Me kemi Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova, kur lindi, babën ja këshin vrahë, sërbët. E vërtet. Po, kush është Rugova? Kush është Rugova? Në soli, u bosh kaktar, që... Po, është arkitekti pavarësis. Absolutisht. Sko fjallë. Ishte jetim. A mund të marrim shembull jetimit? Po, ti vetëm më thon që njerëz edhe pse kanë mbet jetim, janë bën njerëz vajt që kanë shërbim njerëzimit. Ai ka mbet vetëm se pa lëdhatimin e nënës ose të babës. Pa kanë lëdhatimin e Zotit. Mëshirë, në është në mëshirën e më të madhe, a din? Ban se nëna ose baba. Absolutisht. Po. Nga krijues. Hey, po pëlqen sonte shumë me kafuç pi për xhonin njërit. A gjëse më thon, është ai që posa shok. Ai pëlqeu vetën imamit shqiptar është Tim Shkupi. A i s'pithat imam, po njerë s'pithojnë imamin shqiptarve, Tim Shkupi, në është ta këtë dëgju për ta? Po si s'kam dëgju, unë jam rrit me ta. Me timin? Po normalisht. Si s'kam dëgju. A pa i tu është me thonjët edhe qëndrimet e ti, dhe më thonë? Njerën që e dënë, e ke fështirë edhe në t'ja shëfsh gabimet. Se e dënë. Timin e dënë shumë ti? Pa i ka qenë një i përgdhelur jem. Pse? Pa i prej shumë. Shumë arsye, për një prej arsyeve është edhe kur para se të shkoj, unë isha në shërbimin në Shtarak, edhe u vonova për në Kairo, gjenerata e timit kishte shkue atë vit, erdhë baba i tina dhe më tha për ta lua amanet djalin tem në Kairo. Edhe tash amanet është i rëndë, shumë amanet është i rëndë, por prej atëherë kam pasën, qka pse po ma le mu amanet, edhe në fjale rëndë amanet, edhe vërtet e kam pas timin gjithmonë në nënbikëqyrje. Pa, pajtu është me qëndrimet e ti, për shkakun ku thotë, s'ko Bajram, Koran, s'ko namaz, s'ko... Fatkeqësisht... Se Qani Ljuku ka thonë, qëtu në emision, e ka thonë Huxhat, Qani Ljuku tha i ka shpo luftë zutit. Timi ka, kove të fundit e ka një problem. Unë, ndoshta kisha thonë nëse, njeriu, kur ndahët prej grigjës, ose kur dahët edhe një delme nga grigja. Prej të uvës, bërë. Atëhere e hanë edhe uqit. Edhe timi ka pasën dhe probleme si dukët që është largue nga rethi o xhallarëve edhe ka filluar që të studion Kuranin pa ndihmën e komentatorve dhe interpretuzve të Kuranit, por vetëm nga mendja ti. Drejt për drejt. Dhe për humbet njeri ju, unë e thasht një gjo që fjale e Zotit, e cilë është në Kuran, është fjale që vije nga dituria e pa kufizume. Dhe ne njerëzit jemi të kufizum. Dhe interpretimi është i ndryshëm. Por unë timin e njofë se nuk e ka me hile. Ato qëfar ajë e ka studiu si pas ti edhe e shprej. Por ne kemi shumë hoxhallar që të bishnojnë shumë në realitet janë krejtësisht tjetër, a në publik janë tjerë. A ti misë është ashtu? Ka hoxhallar që janë në të kuptimin e fjales e kanë qoshën për të mëma, kushtetimi jo është i drejtë. Ta thotë në sy. E ka një mesaj sonë dhe të kena po sërpriza, pa? Edhe timin. E kem timin, bide e kem me lidhë direkt, e se mesaj s'ka mujtë me dhomë. Po, timi, timi më nëma më shërë. Nuk e di apë e fëkusën kamera, apë e shë, ka e kena musafir sonë dhe a ju. Isa ishim të diskutu me ty, për ty e bashkë. Bashkë me një mikë tonën. E po, atërë më lejonit që përshëndes. Pa? Me përshëndetin më të mirë. Juve gjithë dhe shka jeni atje edhe musafirme juaj edhe gjithë shqiptartë edhe gjithë ato që ndjekin emisionin tam
Përshia shumë. Faleminderit shumë. Unë i thash Hoxhës, sot e kena Hoxhën e nderuar. Mamet Jusufi thash mi përngjon. Ti më shkupi shumë. Thash sepse ai po thonë që është imami shqiptarëve. Çka mendoni ju për këtë? Për këtë deklaratë që ja thash Hoxhës, unë ai imami shqiptarëve ai ju? Unë vetëm du me thonë diçka. Më vjen mirë që e paske Muhammetin në emision. Me Muhammetin njihem 44 vjetë, 44 vjetë, 44 vjetë. Që nga vitin 1980. Jemi edhe miq vjetër, edhe kolegë, edhe shokë, edhe në shkolla, edhe kështu me rrëdhë. Mirë po, po një kodë gjatë nuk e këmë po, herën e funit më ka thonë më shumë falë se ma ke ofendu Milazimin, Milazim Kasniqin. Unë nuk e di që ofendoj njerëzit, nuk e kam nga natyra më ofendu njerëzit. A po kuptonë edhe nuk pranoj më marë urdra se e ti, që ne njifmi shumë mirë njifmi. E ndëgjova pak që ka tha, Ne jemi të organizuar dhe gjërat sot me teknologji janë të mundshme më po, edhe puna ime është po dhe po shihet nga shqiptarët, dhe i pori që më ka thirrën me emën, imami shqiptarëve është profesor doktor Skender Kodra, para gjyqit tonë në Shkup, duke i mbrojt lirit dhe drejtat edhe gërgosurve të rostit kumanovës. Tani, me të madhe shqiptarë punë thirin imami shqiptarëve Tim Shkupi. Tani, e kemi edhe organizatën Vëmizja Bota Shqiptare, dhe më këshili drejtues më ka vëndun këtë posë, shë që jemi të hapur të gjitha ta që përqafoni dhe në gjithë. Timi, një pyjtje dhe ishtë ta më dërpri. A je shqiptarë, a je musliman, Tibur? Jo, dhe gjota, unë jam shqiptarë, Muhammed e disën edhe në Kajrë, këmë qenë shqiptarë, asë njerës këmë qenë musliman, bidem një konflikt që të në shi kolegi këmë posë në një peticion kërë më ka thonë pëse s'pe shku në bismilohina, po thashtë nuk jam t'ja që qohë, pëse jam t'ja që t'ja tërkun. Kemi dalimi kështë në koncepte, vështë dishtë me thonë diçka, surja 55, surja 55 e kuronit, është surja e Rahman, edhe ati është shumë në qartë, e Rahman allem e Kuran. Mun Kuranin ma kam su Rahmani. Tani shumë ica kam e pitë kush është Rahmani. Nuk kam nevoj me kalzu këtu kush është Rahmani, vetëm ju përshëndes. Ju uroj qdo gjotë mirë. A ki t'i shka me thonë Muhammetit? A ki t'i shka me thonë Muhammetit? Jo, Muhammeti i qëre, une zakonisht Muhammeti di që unë jam njeri që kam qef me dujtë rolin e dyte, jëtë pare. Dhe Muhammeti i ka dyrë të hapëra marë me përqafu i dërëgjinë se s'ka fej islam, edhe Muhammeti, di se ka qenë target i grupeve ekstremiste, anti-shqiptare Muhammeti, zdoherë, ka qenë target. E ka nësën mu, është këtë ku jam unë. Muhammeti për atë është. Ta, veshme, timi, një minut. Ka qenë, do me thonë, ka qenë Muhammeti se kinë për projë e të s'po të gjevit në pak. Muhammeti ka qenë ma shumë. Mirë bone, Milazim Krasniqin e... Ha, më falë, ta morë me mendimin atë Muhammetit. Unë nuk e kuptova. Ka qenë target i ekstremizve, po thotë. Unë në grupin e ekstremizve kundër shqiptarizmës. Jo, ka qenë target, dhe ma unë nështat kanë sëllmu, po thotë. Aha, po, absolutisht. Jam sulmu edhe... Timi, nuk kuptu mira, ka qenë target e këpë do me thonë që e kanë sulmu Hoxhën? E kanë sulmu e se... Jo me sulmu, kështu në po target manipulime me pos ka veti, Muhammetin, a më kuptat? Jo, ka ndosh më të manipulu. Në pos ka veti, se Muhammetin ma shumë është si honu, Muhammetin, është maj moderuar, është ma open mind e që isha bojnë të shkovequnit, edhe ne, përshemo në fejnë time, në fejnë shqiptare, ne respektojnë muslimant, egzistojnë, por në Kuran nuk jenë. Në Kuran nuk jenë. Ne respektojnë, për në që do me shku në gjamië dhe të shkuje, po gjamija s'ka në Kuran, se asë Jezu Krishti s'ka ndërtu kisha, asë Muhammedi s'ka ndërtu gjamija. Edhe një pytje të fundit. Nuk është të vërdit. Edhe një pytje të fundit. O gjam Po me në shumë keshë e përshëndese se fana po moti, po me në mirë që e përshëm dhe plisë. Mu po zemra matë.
Bravo, dar të gjitje. Dhe më thonë, unë i thash fillim që i pëtë një ugët sikur ti. Unë e s'po të gjoj mirë, vetëm ku me thonë edhe diçka. Unë i s'po të gjoj se që kësë pëtë gjoj mirë. E kem respektuar dhe shpektuar edhe që ku marë prej lëmë. Timi, t'lutëm, se pëtë gjoj, se kur pëtë thamë timi për nolësh. Dhe më thonë, qëto, s'po të gjoj e kem super meç, ngëm. Unë i thash fillim që i pëtë një ugët sikur timi. Dhe gjatane, unë nuk jam i pari, unë e plisin e konvnu, jo me tregu që jam ma shqiptar. Unë e plisin e konë vëndu mi që programu mërë ditë prej Hoxhallekit. Dhe mi largu prej kalopit fejs Bagdoni. A ta vesh me Hoxhën, ma se i kem këtu një minut, ki dore me prit, a janë Koran gjamiat, a përmenën Koran gjamiat? Po që shemë? Përmenën? Përmenën. Edhe përmenën në Koran. Po? Po edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndërthurë xhamin. Një të shkuar në Medinë, ai e ka ndërthurë xhamin. Dhe ky thotë nuk ka ndërthurë xhamia. Po s'ka ndërthurë. Ka ndërthurë. Xhamia është një vend ku mbledhen njerëzit. Po. Vend tubimi i njerëzve për ta kryer një ritual fetar. Në fenë islame janë 5 kote namazit. Po. Edhe janë në Kur'an. Gjitha 5 kote namazit janë në Kur'an të përmendura. Hoxha po thot 5 kote namazit janë të përmendura në Kur'an. Timi. Tash, nëse don timi, unë e baj lirisht një debat me to këtu. Po thot nëse datë unë e baj një debat me ty këtu në emision, më të ka thënë që janë namazin në Kur'an. Dhe nuk duhet që të që ta njëllosim Kuranin me gjërat të cilat ai mendon që nuk ekzistojnë. Dhe nuk duhet ta njëllosim për dhëtë Kuranin? Sadri, ti ki problem me mikrofonin, ma mirën të gjëmë Muhammedin së sotin. Kështu që nëse është tem debati mes me dhe timit, mund të bojmë edhe tash, për mua nuk është kur një farë problemi. Apo të gjëmë tash? Por ama nuk qëndrojnë thanjet të cilat i thot ai. Po dhëtë nuk qëndrojnë thanjet, burë? Unë e kam thashën din, si njeri, si Musa Lëmallari, ka qeni përgdhelur im, edhe kam pas. Që po dalte u, gjaonë në Shtanina? Kam pas, një vërtetë, din, edhe kemi qenë të angazhu një ko, edhe vetë timi është ai cili në një portal tim që e ka pasën Albanurin, ka pas reklamue për temat tona të Milazim Krasniqit, të Fadilit, të Basri Qapriqit e disa tjerëve që kemi pas, dhe përton, kontakte, vërtet kemi pas kontakte. Por në një moment, timi foli ose shkrujti i keq kundër Milazim Krasniqit, ishte një gjo që nuk ishte e vërtet qëfar kishte thonë, edhe unë i thash që shife, je ngarkue, edhe të zotë je ngarkue, por edhe ke folë një gjo që nuk është e vërtet. Arsyja pse aje ka thonë këtë, vetëm aje dirë. Dhe i kam thonën, prej momentit që ti nuk kërkon falje, jo për emrin Milazim Krasniqi, po për një thonje të cilën e ke thonë që nuk është e vërtet. Dhe ke shpifën, edhe unë nuk du të kam shok një njeri i cili shpifë. Edhe pikë, baron. Timi, për ndryshe, Hoxha Muhammed për thotë, kurdo që ko... Jo, bërë, e ka dëgju, e ka dëgju. Kurdo që ko... Sadri, unë e dëgjuar Muhammedin, dhe jo vetëm foli tash. Po, për dalën e mëntamin, se e paskeni. Shive, nëse më lejan me fol, kisha fol, pak, ka përmbyllë një këtë, edhe në lidhe me debatin, edhe në lidhe... Nuk është. Edhe në lidhje me Milazimin, nëse jep një minutë ta kisha fol. Nuk kisha lejo. S'është mirë me folën tash ti temë me dalën diku tjetër. Po. Ë, temë. Nuk është e mirë. Na dashëm vetëm me diskutim. Unë mendoj që ka vetëm një përshëndetje dhe asgjë tjetër. Temë, përndryshe Hoxha po të ftonë për një debat, kurdo që ti ke mundësi, edhe po thotë bujna me bëni debat me zhvilluesin me si shuk. Këto që po thot Tim Shkupi po thot nuk janë të vërteta dhe të gjitha gjinë në Kur'an. A ki ti shkam këto? Sadrim, lejo se tani Tim do gjonë mirë. Oni me gjithë respektin që e kam për Muhammedin, Muhammed Jusufin, kam një respekt, jo vetëm për Muhammedin, kam për të gjithë shqiptarët respekt, pavarësisht bindjeve ku besdojnë ata, dhe unë jam një tip që nuk shpifi, unë jam një tip që nuk di me gënyje. Ti e di që Qani Lukur ka kërku falje në lidhje me atë fjallën e salat i madhuti.
Une, aty ku është Muhammeti, në ato shkollat e Muhammedit nuk më kalu, namaz nuk kam kura. Kur pon Zoti nuk thot me shku, me fa namaz, pas gëtës hodës. Atin të mbyllë mi qëto, adife të orma, po më stafim se e kërë. Ani, me pravën e në dëjmë më morë. Une, kalcoj vetëm lojmi qka është në Kuran. Kur Kuran, unë jam aj qërë, unë jam aj qërë nuk e më nësi Kuran. Unë nuk i shtoj Kuranit një gjerë, një pik, një prejtë. Po si do të qofë, si do të qofë, unë e përshëndes Muhammedin, e përshëndes edhe mikun e ti Milazimin. Milazimi më nuk me shqit men në Kosovën, e respektoj fejnë e Milazimit, co është me më molla Shefqetin, a e do fejnë e molla Shefqetit, unë po, kur në pyt dikosh mua, a shkru në Kuran, unë fang jo. Kur kur në Kuran nuk shkru në bepy urinën e derës. Ajo është i knasë atje, unë zdo më kon i knasë. Kur kur në Kuran nuk shkru me morë qikën e tërës, qikën e dojës, qikën e halës, kur kur në Kuran nuk shkru me salat i madrudin, këtë të jam shpike, se cilë e portretën e vetë, këtë do me besu. Unë jam shqiptar, jam shprogramu, jam super mirë, ne po vazhdojmë punët, Muhammed i ka dyrë të hapër me arso, nuk unë klasë kemi ma, me dhe Muhammed i më përnit rolin dhe. Po kusht e ka me kalzu vetëm Kuronin, jo hadipe, jo komentator të Kuronit, ato komentator të Kuronit, Muhammed i didi ma mirë saj. Faleminderit ti mi. Unë s'mina me njerë të dhe, kune mina përtu me njerë dhe gjallë dhe në Kuran. Po, faleminderit shumë ti mi që më lëmru. Për shëndet i gjithë që uroj sukses, Muhammed i është i mirë saarë në klubin do. Faleminderit shumë ti mi, do ardhë gjitë i për ti mi. Natën e mirë, faleminderit. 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 Qëka me ndoni përshëtu që i tha nuk përmendin Kuran dhe sene? Përshëtu dhe ishta me dollë, se ta shtekim pa tjetër me shpigu. Qëka po me ndoni përshëtu që i tha nuk përmendin Kuran? Unë e thash që nuk e di se qëfar i nëzjerë fantazia e ti kër e lexon Kuranin. Nuk e di që ka nëzjerë. Por që përmendin, përmendin? Absolutisht në gjitha përmendin. A mu një anjonën për ty me specifiku me gjithë? Po dhe me janë shpiku ati njerit? Vetëm debat kër dhe të bëjë atëherë. A, oke, oke. Dhe më thonë dhe gjedëm në unë që është interesum për debat. Unë mund të bëjë një debat me të dhe të janë zeri me ajete kuranore, qëfar thotë Zotin në Kuran, tash aj, nëse ka probleme me vetë Kuranin, edhe me atë se qëfar aj, mënyra e ti e të besumet, që unë për hertë pare dhe gjova që këj thotë unë nuk jam musliman. Për herët pare dhe gjovë, nuk e kam dhe gjovë për pare. Edhe unë kisha kërku për tina që ajë të pendohet. Kur thamë të pendohet, se e dinë fortë mirë ajetin kuranor, ku Zotje e falë një herë njëri ju, kur del nga besimi, për s'dyti mund të kthejt, po për s'treti më s'ka. Edhe ajë nëse e dinë, ka pak një huri për islamin, e di se qka e pret në ahiret. Në ahiret, për shumë në rastin e tim shkupit. Absolutisht. E ko të sigur gjene në gjenemin, a? Në rast se vdes në këtë forë. A e ko të sigur gjenemin? A e ko të sigur të ashti, nuk jam kompetent mi që njërë në gjenet. Nuk i kim qezat, po? Apo në gjenem, ato e di vetëm Allahi, por parimet dhe programit të cili është i njerëzimit nga ana e Zotit edhe që kemi ne në Kuran, vjen keq. E qujnë ka qaj rrugë? Absolutisht. Ka kohë, është gjallë, mund të pendohet për ndajme. Mund të pendohet, por i tha dhe diçka për shumë tha për mikun e emisionit të unë, dhe me thonë për mikun tanë, Milazim Krasniqin, tha që është, dhe me thonë, e ndjek rrugën e Shqeqet Krasniqin. Po, shqipe, shpesh herë kanë thonën që... është vlavi ti, bile? është kushiriri ti, s'thojnë vlavi ti drejt për drejt, por kushiriri ti në nuk është e vërtet, s'kanë përbashkët fare hiq, Krasniq që janë edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni... Po, dhe jabëm, Lazim, Krasniq që është amelusi LDK-s? Jo, familjarisht po më dhe, familjarisht, nuk kanë përbashkët... e Shefqetit, me formën e spjegimit të Shefqetit. Nuk ka të përbash këtë falë. Vërtet, unë e falendrojë Zotin që Shqiptarët e kanë një Milazim Krasniqi. Bra, da të gjinje për profën, Milazim Krasniqi. Huq, kishme shku edhe pak me blog marketingu të dhe ishme këtuj në pjesën tjetër. Marketing këtemi pas pak. Poq, jemi këtë i prej blokët marketingut pas asoj atmosfere që u kryu pa doshja, pa qëllim, dhe që i si shpet e shpet në ndu.
Po, kështu është kur t'kesh me njerës enigmatik. Timi është enigmatik, a? Ajo është bot, është enigmatik, është bot. Se s'ka qenë, a? Ja. Ishtu studime, ka qenë student i mirë? Po, ka qenë student, në shkollë të mesme ka qenë një mirë. Në Kairo, pastaj, si duke të rëshiti aty, dhe s'ka mbaru fakultetin. S'ka mbaru? Dhe njeri që nuk mbaron fakultet, atëherë do të tregohet që është më i mirë si të tjerët, dhe ka fatkeqësisht, për deri sa e thot fjallën që nuk jam musliman, për mua ka shkallu fare. Ka shkallu? Pra. Ka shkallu, kështu shkurtim me shqiptarski, shka i bje? Ka dollë të fderi. Ka dollë të fderi. A ka po se po këthemi pak të këgjëlorët, me që jemi dhe të më shkupi kështu më përgjësi për këgjëlorët, shpesherë është përfli që Filan Hoxha ka qenë rus, ka spiku në Prizren, Filan Hoxha ka qenë kështu, në fakt një me a ka posë hoxhëllor shpiuna, për shumë dhe UDB a ka posë mesin e tyre hoxhëllor? Nuk mund të mendohet që nuk ka posë. Pse? Së mund të mendohet, se tash nga 1912 trojet shqiptare u pushtun nga Slavët, kryesisht nga Slavët. Edhe jo copë Shqipëri që ishte, edhe i ka pasë problemet dhe sot e kse dite i ka problemet. Nuk mund të mohon shërbimi sekret shqiptar i Shqipëris që nuk udhëhiqet nga shërbimi sekret i Beogradit. Sot e kësaj dite, 1943 shërbimi sekret i Beogradit e ka themelu shërbimi sekret të shqiptarve në Shqipëri. Dhe sot e kësaj dite ata veprojnë. Edhe një popull i cili është i pushtu nga Slavët, normalisht që ata Slavët do të mbajnë edhe nga sipër edhe nga poshtë. Kush janë nga poshtë? Ka pasë edhe xhallar. Ka pasë edhe xhallar, ka pasë edhe profesor të ndryshëm, ka pasë inxhiniera, ka pasë elitar, ka pasë shkrimtar dhe ka edhe sot e kësaj dite. Po kryetarët për shkak të pasivit, kryetarët e pasivit islame përpara si janë vendosur, domethënë. A është e vërtetë që ka pasë edhe prej tyre shpionë? Unë nga një mik i imi i cili ka krye kriminalistikën në Beograd, dhe ka qenë në brenda organizatave të fshehta shqiptare, i burgosën politik të dhe të një 90, i njoftën për opinionin atat të cilët e din Mustafa Demi, për përmendi me emën Mustafa Demi, ky në thelb e ka njoftën problematikën e kriminalistikës dhe veprimi se si kanë veprue sërbët. Dhe thot, në një prej fjalëve të ti, më ka thonën që nuk ka mund të bëhet kryetar i Bashkisë Islame një hoxh i cili nuk i kanë ndejt gaditur 100 hoxhallar që kanë punu për shërbimin. 100 hoxhallar. I pari tyne nuk mund nuk të ndejt i pari, po. Në rrasë se 100 prej tyne nuk e kanë ndihmu atë. Domthonë, nëse një hoxh nuk ka mujtë më bo kryetari i Bashkisë Islame nëse si ka pasë 100 shpiuna hoxhallar. Absolutisht. Çështë i bjen? Absolutisht çështë i bjen. Edhe a di çka të më thon për shembull mi pasën 100 hoxhallar për shembull Kosova, 100 hoxhallar më pas Maqedonia, tash ti Shqipëria i ka të vet, edhe çfarë mishmashi bëhet këtu në feja e Islamit? Lëmsh bëhet. Edhe bon fakt. Po pikërisht. Problemi më i madh jonë shqiptarëve janë dy institucione. Institucioni Akademia e Shkencave dhe Bashkitë Islame. Këto dy institucione nuk janë reformu. A duhet më reformu? Po, si jo, pa tjetër. E pse në fakt kërkurimit? Nëse nuk ka reformim të Bashkisë Islame, populli shqiptar nuk do tjeti qetë kur. Në vërdet, shumë e vërdet. E pse në fakt jenë në një linjë bashkë me Levizën e Deçaunit, vesh me një pikë pajtu është? Të dy polë tjene për shkarkimin e imamit Naim Tërnovës. Jo, unë me Levizën e Deçaunit ndoshta pajtuam edhe me gjona tjera. Po në këtë pikë pajtu është gjithsesi, a? Në këtë pikë, jo, unë shefe, nuk e kam qëllimin të Naim Tërnovë, këtu. Për të reforma, thotë marë. Unë kërkoj reformë. Dhe reforma, për shembol, është imediate tash në këtë kohën tonë, kur populli shqiptar, kushtimisht të them, është bërë lëmsh. I pështjelt që fijen e kemi fështirë me ja gjetën. Dhe unë kërkoj nga kryetari Bashkisë Islame të Kosovës, të Maqedonisë, të Shqipërisë, jo vetëm nga Naimi, po edhe nga Shaqiri, edhe nga Bujari, kërkoj që të paktën të dalin në gjdo gjumë, të ligjerojnë
dhe t'i japin një drejtim, një kahje këtij popullit. Ti drejton mas pari hoxhallart, dhe hoxhallart kur drejton e marrin ligjëratën javore. Dhe hoxhallart një javën tjetër pastaj e zbërthejnë ligjëratën e kryetarit të bashkisë islame. E zbërthejnë për të mirën e këtij popullit. Por nëse për shembull një kryetar i bashkisë islame nuk e raporton për problemet që i ka brenda për brenda, atëherë çka di populli i shkret? Nuk din kur gjohet. Shumë e vërtetë. Dhe kjo është një problem të cilën ja kam kërkuar Naimit tonë, edhe i kam thënë që din, unë nuk kam kërkuar prej tij na dorëheqjen në kuptimin e fjalës së decisivit, po. Se Naimi vërtet ka qenë një prej studentave më të mirë. Ka qenë më karizmatik. Ka qenë një njeri i dashur mesin e studentave. Edhe deri vonë ka qenë i tillë. Por kur u bë kryetar tash, pse mas vitit të parë kur u bë kryetar ka ndryshuar diçka shumë. Dhe ky ndryshim unë nuk e di, a e din vet. Por tash kur po vlem çështja kombëtare. Gjithë ka njerëz për shembull që duan ta ndihmojnë me gjithë zemër nxjerrjen nga kriza popullin shqiptar. Në anën tjetër presioni prej Serbisë, prej Greqisë dhe të tjerët slav për shembull, gjithë slavët për Rusë, Maqedonë, ku e di çfarë, mundon ta han. Dhe tash i pritet lufta e tretë botërore veç ka filluar. Dhe në këtë luftë tretë botërore ne jemi totalisht pa përgatitur. Pse po thua ka filluar lufta e tretë botërore? Po, ka filluar. Çdo kush e din që ka filluar lufta e tretë botërore. Arsyeja? Po tash ti as po shefa? Pa ajo është hapë të zdo gjë. Po vlitit që edhe Korea Veriore ka qëtë gjithë trupa. Unë e kam thonë në këto në shkrimet e mija dikun në vitin 2002, për fillimin e luftë të tretë botënore në 2015. Dhe luftë e tretë botënore ka fillu në 2015. Për mu. Dhe e kam në një emision, nuk e di në cilin kanal televiziv, e kam thonë në këtë. Në vërtet ka qenën edhe dolje tjil, ashtu që e kam pas thonë disa paralajmërime që i kam pas thonë, se në këtë fush jam geopolitika, geostrategia botënore, unë ka tërhjek dhe jam doktor i kësaj fushë dhe i njef këtë problematik mirë. Dhe në këtë kohë kur pritet ndë një luft edhe në Balkan, ne jemi totalt pa përgatitur si struktura, mendoj. E të është se qa ka sa ka mund qeveria jonë të përgatit me armë Shqipëria, unë nuk e di. Kjo është një pyetje, kjo është një pyetje. Po, nuk e kena pasur pyetje me bo, po dëgjova. Naimi si Naim, unë s'kam kur gjë me të. Është vërtet, po e shpjegoj. Ajo shoku jemi ngushtë. Po. Një prej shokëve të mi. Po, po ki nevojë me bo reforma. Po reforma. Po një pyetje kështu tek lufta e tretë, domethënë a beson ti në rendin e ri botror që po vjen, domethënë në rendin e ri botror? Po ky rend është plak shumë. Dhe ka shumë probleme. Kombet e bashkuara janë thjesht inekzistente. Edhe këtë e ka dëshmuar SBA-ja edhe shtetit, ai nuk është shtet Izraelit. Nuk pyet për asnjë rregull, për asnjë rezolut që sjellin Kombet e Bashkuara. Ai s'pyet fare hiç. Edhe çka është, atë duhet me ardhmë rendiri botënor. Pa pajtuar po, me disa konspiracionistë, për shembull shpesh herë që afçillojnë dosane, edhe pse janë teori konspirative, për shembull që thonë do të vijë një rendiri botëror, jo është një shoqëri sekrete e cila vendos për botën. Pa pajtuar sekreta, shoqëria sekrete nuk e sjell rendin e ri botënor, po problemet e sjellin. Edhe problemet pa besatin këtu xhona hoç për shembull, po rendiri botënor duhet të vjen patjetër se s'bën. Qohet Edi Rama, edhe sjell një Bektashistanin, ha? Bektash, sekti Bektashi, e sjell një shtet aty në ku do të del, çka do të pjell me këtë thënie të tij, na kush ja kërkoi Edi Ramës, pa kush ndoshta hulumton. Edhe mirën me problemet se a e meriton ose meriton të jetë një shtet, jo e ka thënë kushtetutën. Morë spyt kush sot kur diplomacia nuk ekziston sot botë. Sot vetëm forca. Forca. Edhe unë pra daja kam kërku Naimit këtë. Pri burë për para, ne jemi mbrapa te, por vetëm mbaje ligjëratën, edhe ta drejtojmë pak këtë popull, se vërtet jemi shumë keqë. A me ndonë që duhet këtë reforma dhe në fejnë islame, kështu për shaman përgjithsi? Nuk e di ku e kam rizu dikon, ka thonë që të bohek disa adithe. Islami si islam nuk ka nevoj të reformohet, se është i përkryp. Islami si islam.
Ai Kurani që e solla si arka e qelçte, ajo është e pasër si kristali, nuk ka nevojë të ndryshon kur gjë hiç. Por a ka hadithe që interpretojnë fjalët e Zotit dhe nuk janë hadithe autentike, ka plot. Por kjo nuk bëhet me një njeri, me një njeri nuk bëhet, ose me individ, por duhet shteti të formon mekanizmat. Dhe me thonë, duhet jetë një parlament pan-islam. Dhe e parlamenti pan-islam i formon komisionet edhe aty seleksionon edhe hadithet. Se nuk mundet një njeri, një individ me i seleksionu hadithet. Duke i seleksionu hadithet, a i sjell hadithet të tjera që thot janë autentike dhe nuk janë autentike dhe problemi është zinxhiror pastaj. Zinxhir bëhet. Kështu që kjo është ai problemi më i madh. Dhe Kurani, faktikisht sot po spjegohet me vet ajetet kuranore, Kurani me Kuran. Kjo është shumë më evidente dhe shumë pak janë hadithe të vërteta. Ka më shumë hadithe të pavërteta se sa të vërteta. Po kush është ai që mundet me seleksionu? Është vetëm një shura, i thonë gjuhën arabe, një parlament pan-islam, botënor, i cili mund të zgjidhë këtë problem. Mund të zgjidhë, po. Pa. Edhe kjo është një reforma, pak, po. Reforma organizative. Kur imi tek shadosh pak me një dhe tek kuroni. Fal pak, kjo është një reformë organizative, pa. Por jo reformë islamit. Pa. A impact tek hadithet, domethënë, po mënoj tek ajetet kuranore tek tefsiri, se ma keni bolam shumë më kryet. Është domethënë flitet për shembull tek sura El Muhammed, se zgaboj, se kemi edhe kuronin këtu. Flitet tek përshkrimi i gjenetit në dynjo, thot do të kemi hyria, ka virt kuqe në dynjo, dhe më thonë, vira kuqe, alkohol. Qa kështë me thonë ti për këtu? Pika e parë, pika e parë këtu në tështi une, ndështë të të mundohem të jam shumë i shkurtur, dhe ti thamë vetëm se rezultatet, por jo të flasetin tështi filozofin. Është e vërtet që në Kuran është fjale, wa zawajnahu bihuri'in. Tash në varet se si përkthehet kjo fjalë o zawajnahu. Varet shumë. Tash të disa djetarë e përkthejnë dhe ne do t'ju martojmë me hyrie. Me hyrie. Tash të disa të tjerë thojnë kjo o zawajnahu nuk ka qëllim martes me disë një mashkullet dhe hyneshat ose hyrit atje që do t'jenë në botën tjetër, në gjennet. Shehidat, thonë, ka hadithe që do të kanë 72 hyria e kështu me radhë. Unë nuk kam hynë në këtë lojtë të spjegimit. Po përshama, a guzeme ta lezu që të një të ajeti, dhe më thonë, konkretisht vargu 15, shembulli i gjenetit i cili është premtuar atyre që janë të ruajtorë, në të cilin ka lumen me ujtë të mirë, përpije lumen nga qumshti me shije të paprishë, lumen nga vera shishme. E kjo është tjetër, kjo është, këtu, bënda kësaj pytje që janë tre pytje. E para është që hyri, njeri ju martohet vetë me lojnë e vetë, me qenin njerëzore, mashkull femën, në rrasë se një burë është në, e ka fitu gjennetin, gruja jo. Atër dhëtë martohet prapë me një gru tjetër, e cila buri saj nuk është në gjennet. Prap, lojë të qenjes njërzore. Për 72 hyria ku po bëjës? 72 hyria mund të jenë, por jo si gra në kuptimin seksual, që i shfrytëzojnë seksualisht. Po që i shërbejnë? Po që i shërbejnë, mund të jenë. E vera kuqe? Vera e kuqe nuk është e përmendën në Kuran e kuqe, por verë po. Po verë, po dhe... Po është janë në gjennet, janë 4 lumej... Po vera dhe më thonë nuk kuptan alkohol. Po mirë, verë. Ta është vera, vera në gjurë Shqipe e kemi të njohë... Vere ka fjallën për pija, të shikus të kam me di, jo stinë. është hardhici edhe shira. Ajo është afer verës, por nuk është verë, i në gjason verës, si hardhici, si shira, edhe atje është verë, quhet me emnin verë, por nuk është dehse. është një lumë prej ujit të pishëm, një lumë prej vere, një lumë prej qumshtit, dhe një lumë prej mjante. Që të spajtu në ojë, si këtë nga dynjo, nuk e më konu, nuk e divi, që këtë dynjo, verë, i thujnë asoj që ka alkohol. Po mirë, këtë dynjo,
Po, s'ka mirë pa alkohol, të na. Të ne, po në botën tjetër të garanton që nuk të de. Zoti thot që nuk të de. A, është dikun të përshkru, dikun që thot? Po, është, të ashtu, nuk e di, s'ka nuk problem, jam hafjes e din që ma thonë, por po, është, po, s'ka problem, s'ka problem. Nuk të de. Do me thonë, pije edhe sot në këtë dunjo, ka verat që nuk të dehen, nuk janë alkoholike. Unë kam pa, vera, ka edhe bira, po ka edhe vera që nuk të dehen. Kurse, çka ishte e tjetër? Te hyria, po. Te hyrit, thashtë te hyrit, njeriu do të martohet vetëm se me llojnë e vetë, edhe ata janë si shërbyse, po. O edhe ka edhe meshkuj për gratë është Wildan, që gjunë arabe, gjunë e Kuranit, një përmendur atje ka Wildan, do me dhënë ka djelmosha të cilë dhe të shërbejnë atje. A shkojmë shkurtimisht edhe teksurja anë njësa, do me dhënë tek roja e gru, se e kena posa në emisionin e kalu me pak nështa, do me dhënë nëse dohën ta ledzej, se këtu jam nëse i friksioni për qores me styre burit, do me dhënë, këshillani, ma dje largoni nga shtrati edhe rani në këdo pa let, nëse ndikojnë këshillat as largimi. Nëse nuk ndikojnë këshillat as largimi, për dhëtë rani letësisht femrat. Qysh me ditë për shambull një musliman sa me ra? Letësisht, qka është për ty, huq? Nuk, kjo është letësisht, është për timi, ashtu se nuk thuhet letësisht. Por, përkthysi ka desht me thonë letësisht, edhe nëse nuk është. Lesisht ndështë është në klapa. Po është në klapa dhe? Do me thonë nuk është. Nuk është, bërë në mirë rej. Rift një thëtë. Por të ashtë i shife, ka dy loj, ka shumë loj të femnave dhe të meshkujve në Kuran. Ne kove të fundit, si kur jemi bërë shumë femnor, mashkujt jemi bërë shumë femnor të prekshëm për çdo gjë. Për të rujt një familje, nëse flasim për familjet e mirë filta, atëherë ka dhe regula, janë dhe regula. Strikë. Gruja e cilë është e mirë, e ndërshme, e vyshme, e dëgjushme, si për burin, si për fëmit, si për familjen e vetë, si për kombin, për gjitha, është jep maksimumin e vetë, është e devoqme. Kjo në rrasë rifet, e rafin gjithë, familja, mbrenda për brenda. Në rrasë dikush për familjes, burin e re gruun, qohën kretë, e rahin mashkullit. Pse? Është e ndërshme. Por ndë një grue, ka gra që janë kreneqe, nuk dojnë të dëgjë, e prishën rendin familjarë. Ka edhe vetë nana, thëtë, kjo lypë me urej. Nana, i thëtë, vetë gratë thëjnë që lypë me urej. Tash, a, duhet me urej, duhet me urujtë se Zotin nuk kërkon me urej, me e këshillu, fillimisht thëtë, me endap i shtratit. Nëse është kreneqe, ti mundohë që ndështë e ka pik dëpt mardhonin seksuale edhe atëhere kur të largësh për shtratit mushët men po ka për tynit që nuk e kanë mardhonin seksuale pik dëpt ajo të s'ka problem më zvje burin një muj, dy muj, tre muj se kam të lashe atëhere edhe mund të përdoret ndështë e pik dëpt e ka refje edhe e ref e rah Rahjet është qysh mund ta, rahjet është rahjet, ndash e rehe pak, ndash shumë, ajo është rahjet. Nuk mund themi, jo, lehësisht me rehe, nuk mund themi lehësisht, s'ka rahjet lehësisht. S'ka rahjet lehësisht? Nuk ka. Një shëblogme, a unë është dhe rahjet? Kushtë disa e vogël me qenë, për ato që e kuptër. Në momentin që këthjellët ajo, është ma mirë se sa ndarje. Pra ti për të më thonë që Zotin Kuran nuk thatë mirë rej, po për thotë nëse... Në rase, në rase për shemull është kreneqe, nuk pajtonë, e prishë rendit, familjarë, këtë janë meni anë, ajo thotë jo, qështë tha mune, unë du të shfridzaj rasi këtu, ose i banë presion burit. Edhe kur buri ka probleme jashtë, shtëpisë, se buri punon jashtë, gruja mrena. Edhe problemet e burit janë krecisht tjera, vjen i lodhën, edhe ajo gjeng problemet nga ma ndryshme, edhe pse ndoshta smushët me ndryshe, pe gjitha që janë para pame, njëherë me këshillue, pastaj me largu për i shtratit, pastaj metoda nga ma ndryshme që turp i vje burit, i vjen turp me rap gru. Pra ti përdu që është halal me rej gra që janë kryeniqe. Nëse ndodhë kjo, vetë më së më da, se ka gra që i thotë, ma më shëshu plak, më së më daj, më së më divorca. A ka
ka, unë njëf gratë që kanë thonë, e kësha pranu për njërë. Po, po, që ta specifikojmë, pra, dhe me thonë të pëthu, gratë kërë një që bënë mirë. Që bënë mirë, së është punë, pytje bënë mirë. Në momentet, në momentet, në momentet që jam shënë një shumë plakë, se ke gjëna, o burë. Nuk e ke gjëna. Po, jo si të bënë mirë, të ashtë une, ta mendoj... Se do një pistuze, se me shku mirë. Lërë qoftë ajo, lërë qoftë. Por ka gra, për shembol, që nuk mu shumë menë, pas një mënyrë. Por në Islam është e lejum divorci. Te krishterët nuk është e lejum divorci. Edhe kur gruja e merë vesh, që buri për do me eda, se divorci është i lejum, atëherë thëtë, a manë thëtë mamë shumë nga njerë, kur ga bojë kështu, unë e pranojë ato, janë gjërat që t'jemi praktik. Në praktik, gratë rrifën. Rrifën, janë ra. Qëka ndodhë në shëqërinë tonë? Jo vetëm shqiptarën, këtë botën. Unë e kam pas një komëshi aty, Macedonë. Pasë e me më ndodhë po? Aje rrifëte nuk kishte javë, jo. Po një javë 3-4 herë rrifëte. Edhe rrifëte shumë keqë. Ne u duhej me shku atje me nda. A ka bo mirë, aj? Kusha ka bo mirë? Aj. Po së po thëmë që ka bo mirë, se aje ka pasën rutinë. E ka pasë rutinë, ajo e durante. Se në fenë krishtere e ka të ndalu me ndarje. Ndarje është ndalu me në të mirë, në të keqe, ti do t'jetosh me të. Dhe kjo nuk është në regullë. Fe islame e lijon divorcit. Dhe para divorcit, me këshillue në përmes. Po, jo vetëm se femnën me rej. Po, edhe buri rrifët. Po, a ikmi se i kem dhe musaferin të nga prit, këgjë gratë kanon për Shqipëris, i kena lënë shumë me prit. A, s'ka gjallë. Po, janë rapsat dhe lungë mës të kukësit, është konkretisht në Gjmej Vukaj, Milajm Halila edhe Fered Dida, për dy që quen Dida Vukaj dhe Halila i me presmi me dorë dhe vitët. Oh, can we do?
na dhe motra, gjithë kon shtrullet me të zofra, hapim zytë ti këtëm lagore. Ku është dy fjallë për këtë kom? Dy fjallë për këtë kom? Po shqyqyrë që i kemi. Këta shairat cilët nxjerrin me pak fjallë, japin shumë kuptim të madh. Haram nuk është konga për kom? Konga në përgjësi nuk është haram. Jo vetëm për kom. Faleminderit për të... Gjithë gjë që ka është e mirë, mbetet e mirë. Po. Të mirës në mund të themi e keqe. Dite për filloj me ty, e faleminderit shumë që erdhët sonte. Nëjtë. Qka po këndojmë tjetër diçka sonte? Po, pishëm shokë njerë, pepër një kongë, se si të mirë. Nashë për komë, nashë për... Për bashkimin. Për bashkimin e drëja, përshë e hoqja, po ka qenë po bashku për komë. Po, mirë ka. Po, hajtë një kongë për bashkimin. Po prej këta, jo kanga, jo hoxha, jo profesori, është të bërë, bashkimi kom të. E vërtet. Skena për juve. Êshtë bashkimi për mashtë. Rapsodve thonë në Galuma, kongën e tretë për Alona Malt vjetrit grupit me përzirë, Vukës. Vukë, që ka po kdojnë asonte, kongën e tretë? Unë po mendoj
kënim këngën për të gjithë këngëtarë, sepse kemi edhe kolegë. Po, a ki mësi para se me këndu këngën për këngëtarët, një dy fjallë për gjithë rapsat Kosovë dhe Shqipëri? Unë kënaqësi është e madhe si marë pjesë në emisionin Kojshia Show. Faleminderit shumë që keni ardhur, ne era ju rrit. Dhe i falenderoj të gjithë, i përshëndes gjithë këngëtarët e trevave shqipfolse, cilët në përmes këngëve kanë dhënë mesazhet e tyre të duara, të cilët i vinë çdo lloj lejohet të mund trit, duke po se kultivuar na, po se dham diku dhe po se dham mesazhet nëpërmjet këtyn intervistave sepse telat e çiftëris apo çrëris, këtë historinë kanë këtu se dikur sa kanë një gjuhë fare për shembull, kemi ditas alfabetin as kur gjë. Megjithatë, unë e përshëndes Ju përshëndes, përshëndes edhe Hoxhën i cili mori pjesë në këtë emision dhe ju urej gjithë këtyne kamera dhe që po na xhirojnë, ju urej një disponim të këndshëm. Tani po mendoj këngën e bashkimit të këngëtarëve. Hajde, skena për juve, faleminderit shumë. Shqiptar, sa limonin prej koblikut, na e bërbala tërvadikut, shabar gjeka i urgjinit, o na e thot bujar qaminit, edhe i lodur kur shën shtati, kur knon kong sa li bajrami. Arshim nadin shkur të fjeses, e li fart e vera lachit, pa garushe risa blates, hashim shash bas lume sinit, qerim sulse agostinit, përshëndesim vaqese, Nigga brand Shpotit, prejendisit dhe feratit, luma e puksi bashk me hasin, dita qelare qep kohë.
baj rushin do da Osht fatimja e sokolit Me dit vjetë bashkë ujtë e kronit Osht lemzia me shyreten Osht sahilja me safeten Osht merita e halinit Me një zobash si bylbinit Po për me po gjithë me erna Sa tjetë jeta nga knof zemra Nuk ka forse donë shimtar Hongre tine askëndar Nuk ka forse donë shimtar Faleminderit Dinës Vukës edhe Alila, ja. Se kam të pëlqyer kënga. Po, po faleminderit shumë. Pasaqërisht u gjestur Muhamet Jusufi. Faleminderit. Ti përshëndes me çto shikues ta bashk. Faleminderit pionës juve që na keni thirrë vetëm të kënaqshëm. Unë nuk kënaqshëm. Faleminderit shumë edhe unë po ashtu. Nuk e kisha pritën, por ishte një kënaqësi veçantë. Faleminderit shumë. Natën e mirë themi shikuesve kaq të personte, shihim javë tjera. Faleminderit shumë. Respekt, faleminderit.